Ti erde me prender da subì, ma ire ti ne vale bene ca. Io sei forte da suria, io assia assia senda. Ja fuset mushur pilot me cicerima l'eroi si caterin Nëkte pranë me Ta dishë se shumë të dua Djali dashur Pranë te jemi e mbeq Me lumë të rrë Ja, se i fort është dashuria Jo, asë që se nda Më hire ti në dite mi Më zbardë më njësi e mërinë të Po këj kush është që më kërëj nga sytë? E po, ndoshta është nëndi vogër, baba, i luan me pasqyrë. O e këto gratë e sotme, zdinë që bëjnë, i qojnë ka në majtë mjurit pas badhur mirë. Baba, i ka unë miru pashim. Pa dalë me këj i kënë qëtu. Ditëve të fundit, ka patur një mobilizim më të madh nga të gjithë antarët e kooperativës. Është dalluar veçanërisht sektori qendrës, ku punon brigada e 3 dhe 7. Ne besojmë se ditët e mbetura do të dim t'i kthejmë në ditë sulmi.
Shtabi i uron fitore voleybolistëve të ekipit tonë që përfaqësojnë rrethin në kategorinë e parë. Po Blerta, shtot. Do fitojmë apo jo? Atë do ta thot fusha. Po si e në formë Blerta nuk ka që thot fusha. Po shqyrë që janë këto ndeshjet se, do na thashin si të... E shoku përgjegjës, si janë në rezervuarët. O po rezervuarët plot janë, po shti beju një shkreti që mbe da bosh. A malet i, unë plak dhe për jitër ferëm nga të. E po beqara, do mbajet një qikaj, do e mos do mbajet. Po s'ma nga një ferë ose një ferë o kemi në. Na ferë, dizi një. Me karra një punë në lehte, lasin burat prej zilise, në riploto shoqeni, rezervuari dashurisë. Virre kesat plot me uje, mushin dhe në rezervuare, njën për mishte e njën prure, po ta hesh fero beqare. Tranda filin e se vetase, do me njës fero bandini, e ke putte me spaqese, per një manu qa që prili. Tullo, tullo, ferro diali, per që qupa ti zumali. Tullo, bre, ferro jarani, per një nuse tu do gjani. S'me kuptojnë shoqeni, si adin vlera trandafili. Kur vjen lefta pularise, ta kja për zemra bandili. Mu pën syt fil qan bakeri, me shkoj dita në stadiume. Tu me prefero qakeri, o pun pak e fjale shume. Tranda filin e se vetase, qdo me njës fero bandili. E ke pun dhe bez bashese, per një manu sha që prili. Tullu, tullu, ferro diali, per t'i qupa t'i zumali. Tullu, bre, ferro jarani, per t'i nuse t'u do gjani. E shikon, Gulberi me stendin. Lepta. Urdra. A, u ferro fillove prapti. Lepta. Urdra. Unë duhet t'jap të lule që e kam ruajtur për ty. Faleminderit, ferro. Lepta. Urdra. Zbraze, Fero, zbraze rezervuarin tënë. Lepta. Shumë e bukur. Ti nuk e kupton. Po që të kupton? Peso, nuk di si ta them. Po thuaje. Un po digjem për ti. Peso. Po. Po digjesh vërtetë? Shqiptare
urime, gjathemi. Urime për blertën që na dha fitoren. Po, me qim takove, e kam një halë. Qalë, gjathemi. Do vita them nesër, në zyrë. Mirë, po të presë. E po miru pafshin. Miru pafshin. No, po ti këtu? Ose mio. Po ja, themi, vëllaj. Thasht bizedoja një herë me këtë kryetarin për një halë. Pas ka dhe ti halë, e? Po për njëzit janë ato të flamosura. Ti e di që nuk ashtë pipa halë edhe mi. E di se si e kam punën. Ti e di që djali të shim lirojt në ushtrije. Ah. E një zanat e kam surë i përshu teknikë radiosh edhe televizorësh. Po i reguloj një vend andi nga qyteti me të sebe përshkoj edhe unë bashkë me te. Andi nga qyteti ja kam marë anën. Po kësaj këtu nga fshatis po ja gjej dot. Piske paske. Jo, jo, këshu sa mblath kotë mojë, se një dit do t'i mbushet me ndi asaj. Se shdo njeri të mi vlaj e ka nga njanë, e zori sa dja gjeshtin që ka ta në asaj, po... Po ty, shtë pas ka sjellë sot, e? Unë? Më ka thyrur vetë. Jo, tha se mos kishe në një halë gjërmë, se këshu s'para i vjen zeri kësaj kryetare sonë. Jo, marja, se nuk është ta që keqe. Ku, këshu nga kashta, thua ti e? Nga kashta jo, nga kashta hu është... Falemderit. Lefta në qori keni lënë mbledhjen e rinis? Sot në orën 5. Do të vi pa tjetër. Si jeni gjatëmi? Falemderit mirë. Ju mirë? Oh, anë suka. Këdroni, hyrë një brënda. Hyrë, thëmi vlaj, hyrë, me që të kathiru vetë. Ja, ja, rralë është rralë, urdhër. Sa i mirë je i bekuar, sa i sirë, shmi. Po? Me le? Eja, o, neja. Erdo unë. Prati? A, qke? Maruan, po si nuk u binde një herë, qanëm? Sot njërzia nga qyteti po na vinë fshat, ndërsa ti kërkon për sëri që ti ikër. Shë e kërëtare? Po një jamë me gjamë, po një jamë... Mos e zgjatë, kjo punë ka marë fund dhe pikë. Mirë më i shogjen e për të të kemi zgjede kryetare të i gjitha të gjoshet në qa shalën... Për të halë, mos eja, nuk të presë ma. Pushta ka marë hajirin të i gjitha shikoj unë më i shogjen. Urdhra! O, gjatë e mi, e, ullu. O, gjatë e mi, po blirë të mësë se ke marë me vete. I thashtë të vinde po kishtë turp. Ere, kryetare, nuk e djarë shime nga qurë. A, gjathemi, mos na ishaj blertën. Një blertë kemi. Një kemi, o kryetare, një kemi. Po, edhe ju ujtë në zjarë për te nuk e keni lënë. Atje në stala ma keni lënë. U këput vajza gjorë, bam në punë, bam në sport. Ju hiqë, pa veshën shurëdër e kini. Si bët i vend për qenë kësaj vajze. Po vinë kej, gjathemi, por blerta së shankuar as njerë. Pastaj njerëzit lusin që të punojnë tek stallat. Vërtet lusin, po ju vetë thap, një blertë kemi. Unë erdha se kam dëgjuar se është hapur një vend atje në laborator. Pas ja patët premtuar kujt? Jo, gjatemi, s'ja kemi premtuar njeriut. Por aty duhet një agronome me shkollë të lartë. Që të mos mbaj kot me fjalë, blerta nuk e ka shkollën e lartë. Prandaj nuk është pra vend. Se ka tani, po, dhe ta ketë batutje. Kur ta ketë bisedojmë, gjatemi, tani nuk bëhet gjë. Kur t'i zihet vendi, që t'me thua që i ka shkoll, po nuk kemi vende. Edhe këte gjete, nuk ma prisht e fiqiri. Kujtoja se kam lene edhe unë edhe i me biti shka. Gjatemi, të lukë. Nese, falim derit. Rotul, siam qip me mjall, por
Prere paramak Dumi qem nguni Madhëm si plumi Shko e thumbo Ajo e ka Një vaj që ka Jam unë të fletë puna vetë Më pare emrin e zënë gjithmonë Të gjithë në fshatë kur thonë emrin e blerdë Nga gazi këja zë të këndoj Se moj kush jam unë njeri pa blerdë Shumë kohë si e lehtë. Ndryllore ke? Jo, mërë baba. Ndryllore ke. Iqë mësë zgjatë. Do dhe njaki. Po nuk kam gjë, mërë baba. Ko të shqetësosh? Do mësë do shqetësom. Po si do punosht tani me këtë këndë, maj vajzë. E majnë dhenin bosh, atje në laboratorë nuk të dhenë ty. Po unë nuk jam agronome, baba. Agronome nuk je. Ama pjesh gëzën, ti ngritën kategoritë parë. I di si mbajnë sportisat atje në qytet? Si mbajnë. Ha, në pëmë të dorë si mbajnë? Nuk është e vërtet. Sportisat e gjitha ekipeve punojnë 5 ora ashtu si dhe ne. Tani dhe ta marrën vërse kusha ka nevojë njëri tjetërit. Sikur nuk e di unë, e rrunë për nëjë tjetër atë vendën nuk të dhe në ty. Po nuk rëgullove nëjë vend për të qenë tani, ti do më plakësh në stala me lopët. Unë nuk kam do një ankesë për vëndin e punës. Baba. Mos flasim më për këtë mua bitë se përbëjmë i gaz i botës. Nuk më kanë rjallur mua që të më mësështi. Tani shtriu dhe rrje për i dersa të virë më e mua në suken. Baba! Ska baba, kështu thëm unë dhe pik! Po pas tërvitje do bje nga forma! Me i tërvitje në shtëpi! Regulloni. Po Blerta vajza, ku është? Nuk e di. Filloj. Vazhdoni. Shht. Po vin. Eh? Po vin. Kushko? Tarineri me vajzat. Tani e shpejt. Pa tani e? Shtiri u t'i vajzat. Shtiri u t'i shpejt. Ama shtiri u, shtiri u, shtiri u. Baba, po t'i shtiri. Ama shtiri aty! Shtiri u, shtiri u, shtiri u, shtiri u. Tëri mëjt! Ja, pa shtiri, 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 ja, pa shtiri. E ka ndryllu keq kamën. Nduke se kallë e temperaturë. A shto? Ha? Lere mos pyto tre njerë. Se si ka shpëtuara e vajzë pa ju bërë kamat copë-copë, asu se marrë do të veshë.
E ka shpëtuar zot natyra dhe shërte. Gjë parënësi. Papjo. E i riu si veri ju e thëmi fëllaj. Ne, o vajza pa vajsh, pa vajsh, a vajsh e zot frimën të shkrede sa vajsh. Kush e ka ledhur? Furë është e shkete furë. Drita, flagë e një ashtë, dhe ju lutëm thini mjekun. Mjekun, të shimu më këtë rëmës farë që. Qëfar ka ndodhë? Më duket se ka thyër peshku në korizi. Po mua më thanë që është elmuar. Thonë se shërëndë. Ka pretëmëndja. Po të mos ishte rënd, nuk vinte doktori me një frymë. Si është i zi njëri. Tani, pasaj shje. Ka përshpëtuar val? Si edhe nuk ka përshpëtuar. Po nuk shpëtoj blerta, voliboliun mori fund. Doktor, si është? I dhash 3 ditë pushim. Se nuk thua që qenë këtë putë në mes. Sop letër. Letër? O, ra, fi, i, mi, zi, taf, ve, nante, deri, me, dhjetë. Amanët këgjën hape vetëm një minutë. Amanër si zbëhet qameti. Qërë që i ku se në shordoj. Tani le të marrën vesh laboratorin. As kolonjë nuk kanë për ta mundur. Pa çfarë bën atje më? Tërvitje. Po na shëmë tavanin më. Vetëm këto ju të bëj tërvitje në shtëpi. Nxjerë bibiloshi. Nxjerë ortazhde. Nesër zhvillohet etapa e tretë durrës peshkopi, etapa më gjatë e rrethit ciklistik. Volleyball. U arritën këto rezultate. Dinamo 17-tori 3-0, Flamurtari Skënderbeu 0-3, Studenti Partizani 2-3, Vllaznia Ylberi 3-1. Ha, shikon, bëjnë apo s'bëjnë pa ty? Tani le ta marrin vesht, kanë apo s'kanë ndonjë vend për të qenë? Baba. Unë nuk kam kërkuar dhe nuk kërkoj vend tjetër pune. Më vjen shumë turp që i la shoqet në Balt. Në Balt kanë lënë ata ty. Kanë lënë mes Baltës e bajgave.
Po t'i kushon me. Mbaroj raporti, baba. Vjen më rinë cep të syrit, rese bukur si një flutur. Bëj da heq po s'kam dëshirë, los me mua rese bukur. Ky është djeli dashurisë, që t'lodron ty mbi fytyr. E kam zbritur lart na qeli dhe ta qoj me një pasqyr. Ja, si na shikojna, fusha e deti valesaja, vladi freskët pashpërina. Qon dhe sjel veç fjallë të mirë, e nga lark, e nga lark, djeli na vështron me Vjeq po dal nga skuta, marri peti ma sjel mar. Tu në shkondo u anë zuta, i ka fshati sa ka par. Ishko fjalla të botasës, ma kushia përfitoj, i pusmika të kryharës, pesh për gullin kytë qaj. Ishko fjalla të botasës, ma kushia përfitoj, i pusmika të kryharës, pesh për gullin kytë qaj. Se për vete më kasën nakun mirë do t'ja vërtis i prishmendje nija vajzën për kushririn e ujti. Apni bine kretares, që të qytetin si kurrej. Gjithë krahinja më ka njër, sot në talin më nga cvojnë, për gjeras më heca nati, as për kres në të nevoj. As ka kjeq po tal nga skuta, marri feti më sjel mar. Tu në shkondu u anë zuta, i ka fshati sa ka mar. Sa ma par. Te shohë të mërzitur, o themi? Shte bësh, kështu e ka jeta, heri gëzuar, heri mërzitur. Ja, ti i gjbere, regulove gje? Jo, i vajta një herë në zyra saj kryetares. Mirë, po ajo më hapi një muhabet që ka të bëj me ty. Mua? Ti e di që ajo ka një nip në Tiranë. Po, me di. Mirë, po asaj ka vajtur menja për të mirë. Ta shikesa e repte është mirë, po zemë, nuk e ka vajt keqe, ama. E ati në Tiranë, edhe Blertën e regulojmë në një skuadrë të mirë. Më në i Dinamo, po thua i di, shëllaj mbushet menja ati, nipit.
Ajo ka shumë me qef të krushti. Mirë po i vinde zorë që ta thoshte vetë. He? Si tua, ta ngasun këtë muhabet. Po ti jesh ti dakord unë që nesë nisim për në Tiranë. Mendoj, mendoj. Mendoj e mirë këtë muhabet, mendoj e mirë. Po e kam thënë, unë i shkreti, unë e kam thënë. Një kryetare kemi neve. Farda në zyre, farda në are. Po ti arove shpinë fare, vë i shkret. Kërër të madhë paske soto, uan. Filove nga furqe ti. A, më bje shumë keq. Po pse, lustragji po më bëndi mua? Jo, po thash. Jo, po, hiq më së duaj. Ligjet. E ti si esh puna? Unë kam dashur të jemë diqka, tap mua bet. Një po hasot e nesër, asë në bet nuk e di se si më ka dal nga mendja. Filove prap nga muhabet e ti. Dëgjo, ke një zakon ti që nuk shkon diçka. Po ti e mirë më jo urua, po ti e ke zemën flori më. Mirë po e prish për 5 para spec. Pa mbaruar mirë tjetri këtë me kam të parë. Po e prish, o e prish. Se e di se Çavas do të marrësh ti kur fillon nga lajka. Si, di, di. Po e më thua Çavas do marrun. Çavas. Atë të qytetit. E, po e shikon që nuk e di ke. Prandaj të thash unë, dëgjoj një herë tjetrin deri në fund, pastaj fol. Mirë pra, po të dëgjoj. E po shikoj që të mbush mendja të dëgjosh një herë kryetare. Si shumë po e tjerë, Owen. Po e tjerë, moj, po e tjerë, se nuk e kam të letë. E ti se si e shpun? A i themi u i shkret, ka nja. Po mirë, që pun ke ti me halë në themi u të? Prap kjo me kam të para. Unë kam halë në themi u të, moj, se nuk të thotë të vetë. I vjen zorë me të shkret, dhe ka të drejtë, moj, ka të drejtë, se prindje ka të vështirë të flasi për të birë. A i do të fejoj, vajzë. Po mirë, moj, le të fejoj, ku se pengon? Jo, nuk e pengon njëri i gjam, po unë tha si kur të pletjeroni njërë bashkë të punë. Se aji do të fejoj vajzën me nipin temë, që është në Tiranë, me Mirin. Me Mirin? Mos të angatro tani këto punë. Ne bletën shqytyrë që e kemi, po i ku ajo merë fundë skuadra. Edhe merë fundë edhe s'merë fundë gjanë, po unë desha të themë se vetë vajza mendonë për Mirin. Ka menduar që atere kur ti i thoshje nusja e Mirin. Po, në atere bëja shaka, ata ishin të vegjel, ua. E, ishin të vegjel, mirë po ajo fjallë unë beti gosh në zemër atyre. Ta shti u rritën ata, u rritën të gosh në bashkë. Unë di që është mbyllu të mua bet. Ah, më i kryetare, po vajzat që e kam, më. Edhe kur duke se kur e mbyllin, prap hapur i lënë ato shejtane mua betin. O, uan, që futesh kotë këtyre punve? Po mua më futën këto punë, më i kryetare. Vetë themi më hapi këtë mua bet. Qa ti themu në kitështë? Qko se ti thuash, Serinia i zgjidh vetë këto punë. Ashtu do bëj. Jo se këshu, as ty as vetën time nuk e ngatëroj në përmese leo. Mire geti. Eh, uan, uan. Uani. Rafero. Duhet më ndihmosh pa tjetër. Pse? Si ke halin? Po ja. Turp është. Nuk duhet më kaloj moshë. E mora dhe shë, mora dhe shë. Do nuzë e tje? Po. Po mirë o dhe po. Kyshe do nuzë e tje? Tjetë e bukur. Tjetë e shëndetshme. Të ketë edhe një punë të mirë. Të ketë mbaruar edhe universitet. Universitetin? Letë mos e ketë mbaruar se dhe unë nuk kam dërmën të bëj. Vurin si ketë madhe, Fero. Si ketin tash përblejën, ti folë. A, Fero, kështu të thata nuk pranon uani. Sa atë ko që u liri unë, se në ngesën pytë mojo, po... Po ti jetë kështu për nëjë peshkesh të vogël, këta kemë si kujtim. Hajde se për nëjë. Na ju lëpa ka të sopë në ty. Këta? Jo, atë në mesë. Këta? Kjo po,
Oh, po, kjo është aman për kostum. Sa duhet për një kostum? 270. 270. Pa. Prije, Fero. Mirë. Prap kostum të jo, Fero. Po, qap të marë, fustan. Jo, thash. Pani, mos harom t'jams. Nuk haroj, Orio. Kjefi ma ka left. Po që ke, Orio. Po te kam të kolash me fare, unor. Dikja, Orio. E di si... Hade, një tjetër. Një tjetër. Jem për vellohe mu, nuk ka uj oh që me shuan, ka karist një pula moj, se e gjeta ku në gruan. Po me vjen fatin e der, sa jam i gëzuaro, ty uan ta ti për ner, njehem i martuaro. Si e plak si ma kësir, sot ti qenke kaq në qef, ku i t'i thua zemrit e moj, plakun t'i e ku e shë. Të gënjen moj dukuria, o t'i nuk ma t'i takati, kam i zjarë këtu në gji, që ma shton qëtë dit me rakun. Të fatake, unë nuk marrë kam dër paprik, 100.000 a 200.000, thuam Fero mos ki frik. Banke shtetit nuk jam unë, dhe bagje, qka unë kam, do të vite marrë të shtunë, fol moj lefta, fol moj gjan. Është shpetal të mejtojmë, kam kaq shumë kandidatura, jam tre djemës me lënve hot, do më njës presin dhe ura. Ti të rëdhjenë dhe unë tri qupa, që me presin lartë e gvreshta, kusht të merë ty moj dices, e po kusht të merë ty lefta. Unë u pëfsh kur banin urit, që më ndrin vetu dhe sy, s'më ka i kur kohë e burit, Fero kur s'të marrën ty. Dale moj lefta ku iken, se për pes vera shaka, po bo këmbet me rëshqiten, sa ujftov që ka, që ka. Të gjeta. O, Krushku, po është të përmbysim o Krushti na erdhe? E po Krushku, për Krushkira do të vim, përse do të vim? Urdhoni, urdhoni, urdhoni. Mirë se na erdhe, mirë se na erdhe. Urdhoni, urdhoni, urdhoni këte, urdhoni. E kam thënë unë, uani nuk në haron edhe. Jo, me jo, për të haruar nuk haroj, po punët nuk të lenë. Këndaj njërin nga njëri ju. Ajtë gëzuar. Gëzuar. Të dosë mirë. Dhe mirë se na erdhe. Edhe unë për të mira kam ardhur. Ti juan të mirat ku do që ti jenë. E, po këtë radhë nuk e kam gjuajtër vetëm unë. Por edhe jotë motër, Kristina. Mirë po, asaj vinte e rëndë që të përzijë në këtë punë, se helbete, kryetare, edhe njerëzit për lafe e kanë gojnë. O, Krushkova. Faleminderit. Të shti, ju vajzën e njeni. Edhe djali e një vajzën. Bile, bile... Eshtë ajo që kur ishte e vogël juve thoshit se lem në këtë vajzë pa e marë për djalin tonë. Ajo. Ajo për ajo. Por blerë të ne ke fjallën? Pikë si geren. Të shti për e bukur, nuk e ka shoqen. Për e ndershme, e fudorën zjaruani për te. Po i ka qëndruar themi unë bikoka sa jor vla. Shkollën e mesme kam baruar, atë të lartë për e vazhdo në këtu,
Institutin e Fizikulturës. Me korespondencë, kushtu po e merat e? Po lojtare komtare se është. Dinamo e përpin. E kanë kërkuar dhe herë tjera ta, mirë po nuk e ka ledhe rethi. Të shti, shtu do të me izi uan juve, unë ka që kisha rao në kene ju të shti. Nuk di se qëfar them. Na erdi si e papritur. Vajza është shumë e mirë. Themi ju është zot një burë, po djali është ai që vendosë. Me thënë të drejtën, edhe mua më pëlqen që nëse djali tjetë nga anë tonë. Jo për ndonjë gjë, po është ndryshe kur e një. Me gjitha të, edhe unë mendoj që duhet pësim djali njërë më parë. Apo jo? Apo kjo dhe, në fund fundi djali shë e gjithë do martohet, po... Si do qoftë, ju e dini se si janë qupat. Nja si qelë që po thuj, së njitet me. Prandaj, si do gjithë vekë i muha betë, ube, sube, të mbete këtu me disnesh se... U, që është ajo fjalë, për djalin dhe për vajzën, 100 veta futen. Betëm një e me. E bo, te lalit nuk do t'ja japim dhe. Djalë që se do t'a stopi. Misterini, shkëllon si e. Mirë, mirë, mirë. E me mirë, ove. Pak, baba. Ashtu. Në silë pak djalë. Po. Se, për ty po lafosëshim. U rritet është ti, u bere goxha vajzë. E gjora vita, së rritë që të shikonë dhe ka i të rritë. Ky e di se që ka hegjur gjera mësat bëri kaqë. O, skaqë, skaqë, ja, të shi herë i koha, që të gëzosh, babanë, se ka me ndua për të mirë, tënë. Ti djali në një, mua nduke ti mirë. Baba! Familje, mirë, dale, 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 mos u shpejto, për të shikoj një herë, se miri është goxha djali. Miri. Miri. Po ne thamë ta bizedojmë të bashkin familje. Eluani, joni është, si thua. Miri. Të vjeri mërë. Po skepse, bëj, po të vinde dhe kjo ditë. Rosh, bëj, bëj, kush ma dare fjallin dhe? A sot nuk ma prishme, hajnë. Hajde, gëzuar. Gëzuar, të vjeri mërë. Gëzuar, bëj, bëj, gëzuar, bëj, bëj. I vjeturë. Nandi. Nandi, mere këtë letën dhe që amite, këtë e këtë magazinat, po shpese ka përshkuan Tirana, jënë të keqen motra vrapë. Hajtë. Që ka të letra dhulli? Ma dha të tabletët të jabë dhe Zimirit. Pa në hamuazit. Dashka. E dashka. Dhe e pret me padurim. Shoqe moj, dhimi ma kushto. E ca kohë që i ke rralluar vizitat e nga fshate jo. Me që punë merë është tani? Këtu vinë Dinamo punoj. Po, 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 ju Dinamo si ka minat. Po pëse kështë? Po ju keni dashur të e prish një ekipin ore, duke na marrë lojtarën më të mirë. Aha, për Blertën thua? Po, po. Ato do ta marrim ne.
Kot lodheni. Nuk vjen ajo, jo. Edhe po doj të vi, nuk e lëm ne. E rregullojmë edhe atë punë. E fejojmë Tiranën dhe mbyllet mirë e bukur ti muhabet. Kështu si tu aty bëhet vetëm në profilma. Atje i fejojnë vajzat si pas jefi. Lerta është kala që nuk merret letër, vla. Mbas edhe merret. Nuk merret, jo. Nuk e diti se çkop ka ajo. Unë Blertën e një mirë. E kam takuar dhe kam biseduar dhe tani që është rritur është bërë sportiste të gjuar. Dhe një gjithë them me siguri. Ajo ka pranuar të fejohet. Ka pranuar të fejohet, the? Po. Gjuna që e marrë me sport. Ti bëke e stratë pa që e shur fare. Kja marrë me sport nuk kam nejpish më lëkë. Edhe stratë nuk bëj fare. Pak e abicë me mduket edhe mua kjo punë, po. Pra ndaj arë të të bisedoj njerë vetë. Mos e thuash që ajo ka pranuar të fejohet me ty? I ke rënë pikës. Ti kur unë e pata hedhur lafin. Po ajo nuk më ushtjeu bisedën. Tani si duket i që nga mbushur mendja vetë dhe ka pranuar. E si lidhen gjërat nga njerë. Lidhen, vla, lidhen. Edhe ajti zgjidhesh përse. Do këtojmë pak këtu në sektorin e dytë. Edhe pak rrugë kam vetë. Pe djatë të dujë kësh? Po, djatë. Mirë. Unë të të presë? Jo, jo, mos më prit fare, vënojmë shumë. Mirë. Ka shumë e ndjeka sportin këtë? Të dashuria nuk e di nga t'ja filloj bashk me të dhe lumturia dhe me jetën do t'a mbroj më shikon e shtrenjta ime ti poqesh poqesh me mua ali maj ali shtretë do më thire pas Cilën tënde, Miri. Sa mira ke ti, ashtë mira u bëfshin. Ja, ke edhe tjetërin që po vjen tani për të fejuar. Sot që ngen humor. A e diti se duke shumë i lezeqen për ngrysesh për të bërë shaka. Unë fjallën time e kam dhe njerë për të fejuar. Të me thone pas ka tanë. E si mos a jebja. Po ku të që ju një më të njështë e Miri? Bukur, bukur. Dhe e thua me gojen tënde. Si s'te vjen turp, maj? Turp? Në në imës
shtrejnë, dje i për ty një malë të marë. Vitet pije jote, në këto dit të përda. Sa lehtë më trokiti, u putë në zemrën time, një dashurie pasta, si prush, si sjarë. Kjo dashuri, sa tonë besonte, si thua ti, mos u gabova, dhe shpejt besova. Unë se kuptoj, qka mirim, se më lëndoj, e dua punën, sportin dhe baban, e ndjej u thell në shpirt, dashurin në zjarë. Por do të nuk e duroj, mirim i shtrejn, kur ti pret zemrën ti me shpirtin malëndon. Unë do punoj, do dashuroj, prap mirin tim, të mirin tim, dhe shok të mi, sa shumë e du. Duroj, mirim i shtrejn, kur zemrën malën don, kur zemrën malën don, malën don. Zotram, o zotram, nuk ja vlen që të shtypesh një ish sportist pa emër. Pa edhe të shtypesh një zootehnik pa emër, nuk ja vlen. Një me një. Po, ç'kemi? Si? Mirë, pa. Për si e munduar deri këtu? Po blerë të mbeshën. Mos të kanë dërguar për një kompromis ato Dinamos, e? Edhe kampion bote po të bëhen, këto nuk fitojnë ato. Po arriti Dinamo të bëj kompromis me Ilverin, më mirë të mos prek me top me dorë parë. Por e vesht. Mështruar, djalë. Blertën e ketë e gajo, dera e tretë. Kurse zyra ime është kjo këtu. Po erdhe shpejt aty më gjën. Miru pafshim. Puna mbar. Ua, Miri, si je? Mirë, Blerta, ti si je? Mirë jam me punë, po ti si ja qonë? Mirë. Kur pas ke ardhur këshu? Ja tani që po erdhe. Ky është stacioni parë. Pas ke filluar me stacione tani, ha? E po... Ju Tiranës të gjitha lëvizjet i keni me stacione. Po. Miri. Kur do? Nuk që nge këtyr nga tezja? Jo, akoma. Po sigur atë ke stacion të para, po jo? Ashtu është po nga njëherë ndryshojnë stacionet. Ai që ishte i pari bëhet i dytë, vendin e tij është një stacion tjetër. Po pse gjithë ndryshime, Miri? Ti duhet ta kuptosh arsyen. Mos vallë nuk pëlqen që ti jetë ky stacioni im i parë? Nuk po të marr vesh pa. Sa i rradhës ke nga mlua? Kam letrën si dokument. Po cilën letër më mirëse, po më habit. Letrën pra që më kishe dërguar ti mua. Unë kam dërguar letër ty? Pse bën sikur s'di gjë? Unë edhe shkrimin ta njohë, më thua do që s'është letra jote. Volejboliste dëgjuar e bërë pa ma shkrimin se rregullove që se rregullove. Nuk do isha lodhur fare për ta lexuar. Po ke parti që fjalët që më shkruajmë të rhoqen? Cilat fjalë? Fjalët pra që më shkruaj ti? Ja. Miri. Nuk di se ç'ndjeva kur Uani dhe babai më thanë për ty. Duke lexuar letrën po i thosha vetes. Unë se pas kam njohër fare, Blerë. Do me thane pas ka thane. Dhe nuk të vjen tur pas pak. Po ti nuk e miri. Si nuk qenë nga miri? Nuk e mirim. Që jam miri këtë ta faktoj me dokumentun? Pa dhe që pas ka një gjithë që më s'poj marrë vërst? Moj, të kishë ardhë miri me thane, eh? Pse nuk e sole këtu? A i së është miri. Si nuk është miri?
Në që se unë nuk jam Huani dhe këtu i ta të femi kasa, atere po, që do shakara që bëndim? Unë nuk bi shakara, ju bëni me mua e me ato që ka ardhë nga Tirana. Më vjen keq më i bi, po ty askush nuk të detyroj, as të mi u asun. Nuk më detyruat ju, por emri ti. Unë i kësha fjallën për mirë shoferin, pra ndaj kjo fejes nuk do bëhet. Si theti maj? Për mirë prishin i për dëni. E dhe mi, prishe për duesh, po unë të një përbur, edhe si i thonë fjallës. Ma i përqen këta vazit që në nëzjerë, jam mirë i Tiranës, jam mirë shoferin, jam më tresa, ku di unë. Ako më kalla mua me të një mendja? Baba! E po, ku shë di, mase nuk të pëlqen Tirana ti, maj bi. Nuk të pëlqen Dinamo. Mase të pëlqen pjeshkës aty, me stallë në lope dhe me ato tjera ti diverti. Këput qafë në dhomen tënde, e mëse hapë makët më hapët. Baba! Ska, baba! Kjo pun ka marë fund një herë e mirë. Se kam këthuja as një herë lafin e jetin timi që të këthej tani. O i kjo, me nëzjarë bishë tani që kur kjo pun, marë me kërshie me gjitha. Pas kam dekur akoma unë. Po këshu e kanë të rritë të një vlaj. Marin si flak e kashtës, po ti që co, se po duesh ti unë shkojnë në Tirane dhe këthej pra fjallin unë. Po, ti e di që këto punë janë me zarare, nuk duhe që të të nëzijë të fajet ashtin pregjeri. E mire e të mireve është ti darin të keqes për para, themi vlaj. Ta bëjmë martes në shpet e shpet, bërë në dy javet. Nëse gjon ti e di vetë këtë punë, po si do që ti jetë, me ndohet e njërë të që po të temu. Mua këtu më ke, një tjetër. Uan, s'prave gjë, po shiko mos t'a vrash në i qupo, re. Nuk i vret vajzat uani, orjo, mos kime rakti. E di pse kam arë sot këte ju? Në ke si jëllojnë lajmë të mirë, pa tjetë. E po kërë të këtëm që shati nga vetja të regjin. Jo, orjo, po kam një halon që vetëm ti mund më nëmosh. Unë të ndimoj, po t'i folluan? E ti si është puna? Më ka arru një drejtë mi ikone nga Tirana, nuk duaj që përnë sjetë faqja. Pa zbardhë ferru aty, para kërkon? Jo, jo, që para. Peshko, peshko. Aman, uani, më kërkosh të duaj që vetëm peshko në mëse nga. Miro ferë, po mos haro se këto punë shubën. Më jep, të jap, po së më dhe ti së të japun. Si tu atë ashi, ta le peshko në jetë, me të shpanu se fare ti pëse? O që hapë gojnë si peshka shu, fol. Më mirë edhe nusën edhe peshku në budala. Që do të më thuash? Asgjë. Asgjë? Se më thira ta? Unë thira ty, apo ti mua? Ke filluar gënjesh edhe ditën me diell. Ti ditën me diell, po mi verbon si të mua me pasqyrë. Unë të zëmë më pasqyrë me dorë. Që më kujtove ti mua? Nga dalë, nga darë, se po na frikson.
Po? Po ti, çdo këtu? Erdha vet. Mor po që erdhe vet e shoh, po çdo këtu? Erdha po t'ju partuar. Ti do ta pajtosh neve, ha? Ti ta blerta, nuk ja dhash letën Xhaximirit. Si? Shiko, shiko. Po ti, çe bëre? Po ma mori gjyshuani. Po ti, Monandi, pse ave? Pa e nxori briskun. Ua. Hajde. Fani një minut. Ha, miri. Ama o fute dhe Kristina në vale, në regull fare. Ma ndjen dhe zemra mua, bitisi kjo pun. Ja dhe dhurata ime për dasmë. Besoj her tjetër nuk do më thua që si e miri, e? Miri e. I miri e. Prap, mirim, nuk je. Një ditë për para dasmës do t'ju nis telegramin. Për gjithë shka të ruhet konspiracionin. Pa tjetër. Pa tjetër. Berta Mirupafshi, unë po iki se me siguri u anin nuk e zë vëndjet e të klubi. Ja erdha dhe unë, besoj se makina duhet jetë ngarkuar. Po t'pres. Mirupafshi. Shkoj. Jale. Shtë tha Kristina. E përfunduam. He? E përfundua. E Picasso? Sa po ju pash treve e Picasso me njërë? Po dasmë për kurela. Pas dy javësh. E tu ti lumë të... Që ma bere qëtë, ajtë zuar. Zuar, duar. Mari me dhe një? Erdi makina. Duat vete me mirin dherin qytetë. Mi. Hajt. Jam i Rupafshim. Trashgojsh. Falemderit. Kosh jetë lumë të. Falemderit. Pojtë falat gjithë andi. Falemderit. Më mërë të mendja që Blertat në vend të një proqë këtë tjilë. E, bo, Tirana ta gënjen më njën. Ta gënjen më njën kur nuk e kënë në rejtë. Se po ta kesh tope, nuk sa mërë njeri. Ajo të pakten për ne, më sa vend të një gjithë tjilë. Palema për atë tjetëri. Po ti që vretë me njën për atë tjetën, ore? E, huha, je mori me vete me makinë kur se ti po vuhën. Ja mërë se vuhë, po si kur nuk ka lezet kështë. U prish dynjaj, u prish. U prish apo ndrejnja, ajo nuk dihet. Për deri sa e thot uani, ajo puna shtu është. Dëgjo këtu ti. Në do gozhtat e tua i shkull me dorën. Dëgjo dhe apo jo? Palere pa, në jetën kryet të tyre, zotrate. Po kjo që pat? Unë e kisha pat keq. Trashgohet pare. Faleminderit. Shtu. Kam betur kozi i takes. Edhe Feridi Menusin që të paguen nga 5.000 lek. Ata i të paguen nga 1.000 lek. Ata janë 34 veta. Një unë them t'i vendosim tu, krye trapezës. Kurse ata i të paguen nga 5.000 lek. Ata janë 76 veta. Një unë them t'i rinë tu nana ta. Lërgo me që bëndi. Kurse ata që do paguen nga 250 lek, ata janë shumë edhe... Unë them të rinë aty në kam ata. Kurse... Ata që do paguen nga 100 lek, për vizit. Në regu, themi vlajnë. Këni hajvani, thuaj. E. O, mirësardhe. Përdroni. Trashgo. Falimderit shumë, mirësardhe. Ajë, trashgo. Falimderit. Ja të lumë du. Falimderit, lumë du. Të trashgo në për të rinë atë ardhëshim. Kokët në fëmire tuaj. Falimderit shumë. Mirësardhe.
Kam dhe i tavoli më t'li. Igre drej, igre kërnati drej, igre të t'i rëjk. Të trashegojsh. Falinderit, Fero. Por, Kesra, pse s'po vjen? Do vinë. Po do vinë më 12 sekund, ndeshje sa të femi. Po ndeshje do të ketë edhe në javën që vjen, po pa u martuar të tri njerëzit. Po miro, femi, po ti e di se ç'bëhet këtu tek neve kur kanë ndeshje. Nandi. Merë dhe më prit para fushës sportit. Me këtë lësh, me ne apo me ata? Me ju, pra me ju. Ura! O, femi! Urdhëro! Keni një telegram. Faleminderit. Filluan të vinin edhe telegramet e urimit. Hajde, hajde, tamam sin qytet u bë fëmi vllaj, ha? Hajde urdhër pish një. Jo, faleminderit. Një herë tjetër. Nuk kam kohë se. Pa, hajde fillon ndeshja. Faleminderit. Vajza të trashëgohet. Vendri nuk jam unë. Miri. Vajza! Vajza, më duke se ka ikur në sport. Hiqe po, hiqe atë se shmole kripo! Aqë në kushe, në një të të një. Ajo do të martohet në Tiran dhe do e marrë Dinamo. Ashtu? Një telegram. Femi, hajde. Hajde, gjatë e mi të shisë të kemi zënë vëndë. Hajde, hajde. Hajde, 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 shio. Zuan, thash se e umbëm. Lere, lere. Babi. A e di se në shtëpi ka një telegram? E di. Dhe ti nuk ma është fara marak se mirë nuk do t'vi. Miri. Po? Po miri a ku është ma baba? Si? Blerë ta moj trimresh, po i ato t'puth pak. Ma bërë i qefin, të lumët. Uri me blerë ta, uri me gjithë zemër. Gjathe mi, unë them që dasë më t'a bëjmë në shtëpin e kulturës. Të gjithë bashkë, kështë si që jemi, shumë. Hajde, shkaj.
vite mi që djelin lin, nuk me la që unë a bajtë bëj gabin. Parlatit, parve kanar, ajne hare.